Profesor, fillim direkte me ju. Si mendoni se do të ndikoj sulmi më i fundit të Izraelit nda Iranit? Me qa po shojmë palët po matën, ashtu sikur se dhe Izraeli u mendua mirë, studioj mirë, madje sikur se kanë thënë burimet të tyre zyrtare, kishte vite që studion të një sulm të tilë, duke pritur momentin që të ishin të detyruar të bënin dhe sikur se e bënë, ndërkohë që edhe nga Tirani, po të shojmë gjua retorika mbas sulmit, nuk ka qenë ajo që ishte përpara se të bënin sulmin e parë, që ishte një vendosmëri pra për të goditur, këtu duket gjithashtu një vetëpërmbajtje. Madje Irani edhe në sulmin e parë historik që kreu, ju bëri të qartë Shteteve të Bashkuara më pas se nuk ishte ndërmend që të përshkallëzonte luftën e tij me Izraelin apo me palët të tjera në rajon. Dhe duket se kjo po sundon për momentin frika se mos përshkallëzimi çon deri në një luftë të tillë që nga e cila nuk mund të ketë më kthim pas. Palët duket se i druan njëra tjetrës, është dukur pak sikur kanë bërë një lojë luftrash. Njëra lajmëron tjetrën apo Shtetet e Bashkuara apo pastaj përgjinështrojnë se nuk duan dalin të keq, sikur janë fëmijë të vegjël që raportojnë që prindi i madh marrin leje për të goditur me ca raketa që janë të kalkuluara për mos bërë shumë dëme. Pra, duket sikur e kanë menduar mirë dhe gjithsesi është edhe për konsum të brendshëm politik. Pra, ata duan të duken, dy shtetet duan të duken fort përballë publikut që i voton, që i mban në pushtet, por gjithashtu nuk duan të hynë në një luftë shkatërrimtare për të gjithë palët e involvuara. Redion, në opinionin tënd, si do të vijojë konflikti tashmë që Izraeli sërish u kundër përgjigje Iranit, mund të ketë një përshkallëzim? Ashtu si duken situata tani, duket sikur kundërpërgjigja ka qenë për të qëruar esapet në një farë mënyre. Pra, për t'i lënë Iranit kuptoj që Izraeli e ka aftësinë për të kthyer një përgjigje të fort shkatërrimtare dhe të targetuar, dhe për t'i komunikuar në të njëjtën kohë që çdo lloj kundërveprimi, madje ne kemi dëgjuar edhe në Këshillin e Sigurisë që u mblodh një ditë pas sulmeve të thirrur nga Irani në këtë rast, se si Izraeli e bëri shumë të qartë që ne dëshirojmë që të mos përshkallëzohet më tej dhe praktikisht po i thoshte Iranin që topi tani është në kampin tënd nëse ti do të marrësh vendimin për ta përshkallëzuar. Nga ana tjetër e njëjta retorik po në Këshillin e Sigurisë është mbajtur edhe nga Shtetet Bashkuara të Amerikës ku e ftuan Iranin që të mos vepronte më në mënyrë të pakontrolluar, por ajo që u vure në për mua të paktën ishte gjua diplomatike e përdorur, pasi Shtetet Bashkuara të Amerikës edhe Izraeli duket që e kishin rafinuar komunikimin e tyre, narrativën e tyre së bashku, pasi e vendosin Izraelin si një Iranin, ndjes, si një shtet agresor, i cili sulmoi territorialitetin e shtetit të Izraelit duke goditur objektiva civil. Ndërsa nga ana tjetër, Izraeli që kurrë nuk e pranoi për shkakun ndërhyrje në vrasjen e Hanies, pra që nuk doli asnjëherë zyrtarisht të thoshte që kjo ishte një ndërhyrje jonë në shtetin e Iranit. Nga ana tjetër tha që ne thjesht u kundërpërgjigjim dhe përgjigja jonë vetëm që ishte e matur, po ishte ndaj objektivave ushtarake, pra e targetuar specifikisht dhe ishte proporcionale me dëmin që na u bën. Unë mendoj që nga ana tjetër ushtarakisht Izraeli ka arritur edhe një lloj fitoreje operacionale, sepse jo vetëm një arriti të testonte aftësinë e Iranit për t'u kundërpërgjigjur një sulmi të Izraelit, dy arriti të dëmtonte në një mas të limituar disa nga asetet e Iranit, dhe treta arriti të testonte se si mund të ndërmarrë këto operacione në të ardhmen, nëse do t'i duhet përsëri që të ndërveproj. Pra, përdorimi hapësirës ajrore të Irakut, komunikimi dhe ndërlidhja me shtetet me aleat të tjerë, përdorimi bazave, rifurnizimin e ajrit dhe këto gjëra. Të paktën nuk u goditën facilitetet e përpunimit të uraniumit dhe ato bërthamore. Po, nuk pati një sepse kjo shkon në retorikën, thashë edhe njëherë të Izraelit, që ne bëjmë një goditje të targetuar ndaj objektivave ushtarak. Dhe është Irani, ai që në fakt i hedh në mënyrë jo diskriminuese këto raketa mbi qytetet tona që bien në Tel Aviv, bien në zonat popullore dhe vrasin popullsinë civile. Në një farë mënyre, thash, duket sikur kornizohet diplomatikisht Irani duke e bërë atë të duket si një shtet i padisiplinuar dhe që një shtet i cili dëshiron që të nxisë luftën duke sulmuar objektiva civile.
Për sa I përket operacionit që zhvilloi Izraeli për goditjen e objektivave në Iran, si u zhvilluai? Atëherë, operacioni vetvete ka patur disa tre faza kryesore. Duhet të them që është një operacion I cili pavarësisht se do shumë për të planizuar, Izraeli arriti që ta planizonte në një kohë relativisht të shkurtër. Mbaj mend atë periudhën se si këto mund shikojnë edhe mënyrën se si u krye sulmi. Kishte një presion shumë të madh në fillim ndaj Izraelit, pse nuk po kthen përgjigje, pse nuk po kthen përgjigje dhe qartas I Izraelit ishte në fazën e planizimit të tij. Duhet kuptojmë që distanca më e afërt midis Iranit edhe Izraelit është diku te 1200 dhe pastaj vazhdon deri në cepin tjetër të Iranit. Po, operacioni tha që u bë në një distancë rreth 1600 kilometra, diçka e tillë. Pikërisht. Dhe më pas cepi fundit fare, pra për krahun më lindor I Iranit vetë deri në 3000 kilometra larg distanca nga Irani. Të gjithë këto avion kanë range fluturimi me përjashtim të F-15 I Iranit, që është një në përdorim të forcave izraelite, kanë një range luftarak, pra është e rëndësishme të bëjmë dallimin midis largësisë